Apo me pjeshkë krepin? Me grosh. E ha me luga, o vdisha për grosh, kam bërë sa turshi Olsi, kam bërë sa turshi, kam bërë vetë, po besoj në data 30 ose në data 5 tetor do t'i hap që të rinë qik aty. Po na kërkon babalja. Të futen apo babalja? Po, babalja është dashuri, po. Se babalja di hakut. Olsi e bëj ke para të meme? Jo. Brother. Po hajde brother, se me na mori shpirti kjo brother. Futu që në aksion. Përshëndetje, kiqe si kalove o sister. Qa muti ke tire? Një mut që të hash dhe të ngopësh dhe të pëcasi dhe të dali nga syt dhe si për godës kur ta pish. O brother. Brother. Erdi brother, tani brother rri vetëm gjë. Unë dhe unë babalen e dua shumë. Kupton, nuk e kam takuar asnjëherë në jetën time. Edhe unë të dua shumë o kiqe, je shumë gotë respektueshme para se të bëjmë shaka këtu me njëri tjetrin dhe njerëzit e marrin seriozisht, po ne të dy duhemi me vërtet. Ne flasim privat për ditë me kiqen o se dhe do të martohemi me kiqen. Ky ishte Po, pra bravo. për njëri që isha dashuruar unë. Ky ishte. Është letrët kiqës? Do martohemi me kiqen. Babali Do është japsh- roza. A? Do japësh letrët angleze kiqës? Po s'bëhet love. Pse jo? Po Pse mos e jap kiqet? Nuk di të ecin në makinë angleze kjo këtë hallë. Unë që ta marrësh vesh ti Olsi, nëse babali e transferohet në Shqipëri, unë do të shkoj, do ta takoj dhe ja ka premtuar që të shkoj. O brother, e kupton ti? Do i bësh një i bëhet me gjithë? Po. Apo do ja blesh të gatshme? Jo, jo, Jo brother. Po jo. Po. O brother, a të byreku me gjithë shko hidhja balenës ti brother, jo mua. Bravo. More e vesh moj peshka buqe. Brotheri do vetëm byrek me spinaq moj. Po, byrek me spinaq. Do t'i Që çoj fusim tjetër tani. do t'i çoj Do ushqime. t'i fusim një shoqe, t'i fusim një shoqe. Jo, unë do vetëm takim me babalen. Që të Noka merrem thot për vesh. zotin, thot, po nuk erdha me taku, thot zoti më marr shpirtin. Robi shpit po i ka në Shqipëri, kush do të vi çuna, goca çaja çasjan të vi kush doj. O sister, o shpirti im ti o zot, o zemra ime ti o tullumbasja Më ime. të bukurën e TikTokut. Kjo është më e bukura e O TikTokut. balena ime ti. O, ç'keni? A e shef kush ta mori të burrin direkt me tek lëvizje. E kiqe, po, ta mori. Suzana, Suzana ma ka marrë burrin. O, babal, kësi je? Po ku je o brother? Suzana, ku je Suzana? Suzana, po pse s'flet me Suzana? Të kam ngrënë bukën çka ke? O, Më do mua Suzana, prandaj. o, bosi Dubajit, si je? Mirë, si të kam të bosja Francës. Po si Dubai, do të thotë. Ta mori vesh kiqja si janë gjona, se si di kiqja e gjona. Ja me kiqja, shef kush është bosi Dubai. Suzana, Suzana, va që qima Olsin dise. Qa ka kjo kiqja me ty, Suzana? Ha, çfarë ke me Olsin? Çfarë ke me Olsin, moj? Edhe ky burri jot është se i bëre gjithë burrat e tu ti, moj. Me kiqe, ja more gjithë burrat kësu zanë të ele vetëm e brother. Ai, moj, del një këtu burri im, Olsi burri im. Ah, e prit, bol tani, ja, në Instagram, the për Florin që është burri jot, Florin oficial, të kujtohet? Jo, zemra, Flori është vllai im, nuk ka lidhje Flori me mua. Ç'po flet tani? Valtin, faleminderit. Jo, ne mbaj mend, kur u futa me Florin dhe mos u fut me atë që është burri im, the. Të lutem shumë, nuk thash është burri im. Kam thënë ndoshta për një njeri E kanë marrë gjithë burrat e lanë. që ka bërë Ha. dashurie tani, po nesër na prekun tela. Gjithë çunat burrat e tu, sa burra pas këti me të keqen, s'u gop këti. O brother. Shiko, beqa të duash me tjerët, me Olsin ka mundësi të lutem? Mos hap rrugës, Suzana. Olsin e kam unë, nuk ta le, e kam unë Olsin, o ta mbaj unë. A, me kiqe fol. U kthyen balenat e nga Olsi, e lam peshka qenin vetëm, po unë. E, me Florin dhe mos ma prek me dorë. Florën, më themi për Florën mos ma prek, tani dashka dhe Olci mos ta prek. Zemra, I Flori, pas Jo. ti dashka gjithë çunat ti. të lutem, të lutem, daj. Suzana, nuk ja prek Florit me dorë ajo, s'ka shanse, ka shok. Nuk ja prek me dorë. Hajde, hajde, hajde shtat lula o grupi. O Suzana, kiqa puno pa durë, Suzana, s'ka nevojë për durë fare. E di ti Olsi. Diti, o ti, o ti do të djeg me Po çak të marrë, bësh po s'mos shaka, kam. Olca, Olcin, Po s'më Olcin dojë, e kemi kiqa. shok, unë nuk u kam asgjë me Olcin. Zoj, ka mundësi tani me Olsin qa? Ku është problemi tani me Olsin? S'po marr vesh. Ta mund e erdi dita dhe. Qa problemi ka me Olsin? Me me. Pa, pa është gjithë këtë qunë, moj, është si yll, është si yll, shife. Po qa- Është si shpirt, është, është si llokume, si llokume është. A më Olsi, do flasësh apo? Qa të lasën na morët në qafë. Tani ti ti që kë ke, kë, kë ke dashnor këtu, këtë Olsi Nazarin apo kë, kë ke këtu në TikTok? Babalen, babalen ka kjo, po bësha ka. O be jeans. Olsi vazhdo, me që po të pëlqe ka muhabeti, vazhdo bëj, bëj pyetje si e kësaj si e ka kjo muti. Ku Suzana, Suzanën e kena kë, po bësha ka me Suzanën, Suzana është gëse. Pra, apo të pëlqen, apo të pëlqen muhabeti ty tani? S'po marr vesh, po hapë vetëm kod aty. Apo të pëlqen muhabeti tani ty? Ja, më kishe mos, mos u bë xheloze, kishe se ishte shaka, po të provokote. Sa lidhje ka pra tani shaka, vazhdo bëj një pyetje. Ja me ti do flasësh me Olsin ti? Fol pra me Olsin aty. Si i bë pension kishe. Po O, me mua kishe, qa, o. no, po me mua qa inati ke ti me gjano, s'po ti marr burrat e ty, e tu moj, o, o 20 kilqe, ku vajte? O, 20 kilqe, do. Po 20 20. E, hajde ulu aty, se ty të merr era moj të keqen. Merr era aty. Pa, unë jam yll. Ke inati që më ka që bukur. A? Ke inati. Po, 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 zot, ti me si shikohesh me sy, moj, me si shikohesh me si ti ty 20 kile peshon, kush të shikon ty? Po pra pyete një Olsin. Si po kishe, si ku ka dalë pasarel. Olsi, Unë për veten time nuk futem asnjëherë Po, në live pse jo e se duke nuk punë të se shikoj dot në sy. A? ose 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 Susana, ma ha muti për respekt, si mendon? Si mendon? Ke inat, e? Po kam shumë inat. Pas kanë sherr gocat, o baj, nuk e dishëm. Po mos, e mos xhelozo njerëzit kot, mos i provoko njerëzit. O Silvana, do ish do krisës bythën tani Suzana Flora. në ke. Do dalësh tani do krisës bythën? Moj, moj, ki kujdes me kë flet, oj gocë, me kë je mësu ti, ki kujdes se qa flet. O 20 kilqe, se ta futa njerë dhe ike në Voskopojë. Që e pegojën, që e pësiro. Nga i bie Voskopoja? Luzila, ku je ti? A, Voskopoja aty ku i bie, mbyllë gojën me mua. Je mësu me këto ti, me këto të tjera, po me mua se ku të prishtin ti, oj kuçk. Për jashta, për jashta, për jashta, Mos ra. më thoj mua dil për jashta, dil ti, dil ti nga live, hajde ti erdhe këtu, ik pirthu. Për jashta. E, po dal unë. Po ti shoh sa mund të kesh del tyre. Po, më fal, më fal, më fal këtë gjë. Po të Ti që ti që është Çfarë ke tyre? ti që është bosja më, o ti, nuk e njeh ti, po është bosja kjo, kjo është bosja e TikTokut. Suzana, unë si si të vllaf saj. Ja, se kemi pune aty, Suzana, se na ka poshtë. Ja, mirë, sa E me, e me, po vetë, po vetë po provokon noj. Ja, Çfarë se- është thu, kjo provokon njerëzit, xhelozon njerëzit kjo, 20 Është kilqe. super. Hapat e tina kjo, hapat e tina kjo vetë xhelozo E njerëz. xhelozon, shko, e, oj kuçk, shko kruaje pidhin ndonjë vend tjetër, jo këtu. Në mua se kruan të pidhin të oj kuçk e flliqur, që të ka shkërdhyr gjithë Tirana, oj kurvë. Gjithë Tirana të ka shkërdhyer, ta ka Pidhi të është bërë kaq, o qyqe, të është bërë sa një kamare. Sa një kamare të është bërë pidhi, nuk ta fut më njeri tani, që pegojnë, o. Po, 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 plas. Ka që kishin. Që na gjeti e shok. Bo, bo, bo. Lote. Në atë babale këte, babale nuk ikën do ato, do luftë. Pasna, më fut me, po James, në qinë është James. Kesh moni.